Kosova e bukur nuk mbetet jashtë vëmëndjes së vizitorëve të shumtë pothuajse në çdo stinë. Prizreni, Prishtina, Peja dhe shumë qytete ofrojnë plot vende për t'u vizituar. Ne jemi në një lidhje online me Naile Çekaj, që e zhvillon aktivitetin e saj si guidë turistike në Kosovë. Përshëndetje Naile. Përshëndetje. Të falenderoj që e pranuat ftesën tonë për qenë pjesë e këtij programi. Dhe unë ju falenderoj shumë për ftesën që më keni bërë. Të falenderoj, besoj jo vetëm kosovarët shkojnë në vende të ndryshme për guida, por vetë Kosova ofron vende, pamje dhe ndërtesa historike që po tërheqin turist nga e gjithë bota. Apo jo? Po, normalisht jo vetëm edhe objektet ndoshta ose vendet, por edhe njerëzit. Kjo është e rëndësishme shumë për turistët. Ne e dimë çka ka kalu Kosova gjatë viteve të luftës. Më thënë edhe qëfar po bëjnë prit me judo ose me sportet e tjera për rreth botës. Edhe kështu që Kosova paka shumë po merë famë në arenën ndërkombëtare, edhe kjo e bëjnë që turistë jenë të kenë atë këshërin për me arme pa këtë vend vogël, por që ka një zemër të madhe. Po, edhe ka shumë ndërtime, duket se është bërë edhe më e bukur, duket se Prishtina ka shumë fluks, apo jo, sidomos në stinën e verës. Po, Prishtina si kryeqytet normalisht pranon turist, nga që është edhe kryeqendra, por kemi edhe qytete tjera për shkak të historisë dhe pamjeve të natyrës. Po, domethënë Prishtina është një ndër qytetet që vizitohet, ndoshta për shkak se si kryeqytet edhe që është aeroporti ku njerëzit edhe zbarkojnë në parforme. Edhe pastaj nga aty fillojmë duke vizitu vendet tjera për rrëtë. Pra, stina e verës duket se ofron mundësin edhe kone për shtachme për vizituar Kosovën edhe nga shumë turistë huaj. Si ka qenë fluksi këtë vit? Po, këtë vit, lavdi zotit kemi pas shumë turist, për shkak se pandemia ka godit shumë turizmin, guida sidomos, por si vjet duket që është një fluks shumë i madh nga se njerëz kanë pritë ku gjatë që dalin jashtë vendet tyre, dalin jashtë shtëpive tyre. Dhe kështu që shihet që jo vetëm Kosova, po gjithë Ballkani, ka një fluks shumë të madh të turistëve. Edhe shpesh na ndodh që ne japim grupet njëri tjetrit, domethënë kolegëve, edhe ndodh që njëjtën ditë ose të njëjtën kohë jemi të gjithë zënë ose me turistë nëpër Kosovë. Kaq shumë që ka qenë kogja një fluks. Po, Naile, një pyetje personale për ty, pse kjo lidhje me turizmin edhe guida turistike, si të lindi ky pasion? Edhe si fëmijë më ka pëlqyer historia, më ka pëlqyer ngjarjet, gjithashtu edhe ato gjërat e vjetra, domethënë gjërat antike, ndërtesat, nga që une jom rrit dhe lind në veçan, atje ma shumë kemi pas historinë edhe të prekshme. Kështu që kjo paka shumë e ka bërë që unë të kem një interes ma shumë, por kam punu një organizatë me anë cilës kemi rënë në kontakt me këto organizata tjera që kanë marrë trajnim për guida. Faktikisht na jemi grupi parë i guidave që jemi certifiku, edhe kjo ka qenë vitin 2010. Po, kush kanë qenë disa nga qytetet që kanë patur interes dhe kanë interes për të vizituar nga turistë, qoftë huaj apo edhe shqiptarë, dhe pse? Zakonisht janë Prizreni, Prishtina dhe Peja. Por kemi edhe qytetet tjera, për shembull Gjakova, gjithashtu. Por normalisht kemi probleme, për shembull shpesh të infrastrukturës ose gjërave tjera. Zakonisht kemi më shumë kuj, ne si guida, sepse ne i përcjellim, domethënë guidat, komandoj turistët që jenë të huaj, edhe duke ju tregu më shumë për historinë, nga që shqiptarët paka shumë jemi afër edhe e njohim historinë tonë, sidomos historinë e fundit. Kështu që ne zakonisht jemi guida që drejtojmë ose ju flasim të huajve, sepse faktikisht ata e kanë interesin nga që nuk është që njohin shumë ose dinë shumë për këto vende, vetëm që kanë dëgju luftën ose kanë dëgju për shumë për vendin, kanë dëgju për natyrën ose për historinë, paka shumë përdojnë që të vinë të përjetojnë.
Po, dhe ndërkohë ku je duke e zhvilluar ti aktivitetin tënd të guidave turistike? Pra kryesisht në këto qytete që përmende dhe si sa zgjasin si ture? Po, unë jam në Prishtinë për momentin, unë banoj këtu. Edhe kështu që më shumë kemi në Prishtinë, nëse janë ture për shkakun të një ditore, atëherë fokusohemi në Prishtinë, objektet kryesore, domethënë pjesa e vjetër e qytetit, pastaj martirët ose xhamia që gjenden rreth këtu. Zakonisht një tur zgjat 8 orë, ashtu sikur është 8 orë, domethënë unë ne si guida jemi të përgatitur që të kemi shkojmë më gjatë ose më shkurt, varet edhe nga grupi. Se zakonisht mund ketë vonesa ose probleme gjatë rrugës, kështu që ne jemi të përgatitur që të rrinë ndonjëherë në 12 orë. Po, kemi edhe fokusin në për qytete tjera, do më thonë unë punoj si guidë nacionale nëse më e quaj kështu në për Kosovë, edhe aty ku ka interes edhe ku njerëz të dëshirojnë më shku, ne shkojmë bashkë ta. Po, ju keni dhe guida të përcaktuara, pra specifike që ne ju sugjerojmë të shikoni këto pjesë të qytetit, këto zona historike dhe turistike, apo edhe në dëshirën e tyre kur kanë dëgjuar për zona specifike? Po, kemi zakonisht guida të ndahen guida malore dhe guida kulturore, ne jemi guida kulturore. Do të thënë, kur ka të bëj për pjesë malore, atër ne i drejtojmë për shumë të kolegë tonë, që punojnë si guida malore, dërsa kur ata kanë turist që kanë të bëjnë në kulturën, atër ata vinë, do të thënë, na drejtojnë neve. Por, normalisht, ka për shumë njerës guida që punojnë për qytete, vetëm në qytetin për shumë në Prizren. Edhe shpesh na i marim ata kur dëshirojmë me dëgju edhe më thellë si e kanë kalu fëmirin ose si ka qenë jetë atyre në Prizren për posa asaj pjesës historike. Po, pyetja në vazhdim është që gjatë guidës turistike ti ke edhe momente bukura dhe momente interesante. Ndoshta do të na tregoje pak për këtë pjesë. Sigurisht që është edhe sfidë sepse ka dhe lodhen e saj, plus edhe kënaqësinë. Po, kemi shumë, do më thonë, çdo ditë është ndryshe, çdo ditë janë njerëz të ndryshëm, edhe për neve është çdo ditë një aventurë e re. Bashkë me gjithë turistat, mu më ka ndodhë një herë, në gjithë kohën që unë punoj si guidë turistike që nga 2010, më ka ndodhë një herë që më shtik telefoni, edhe më shtik telefoni, edhe për një moment më ka zonë gjumë më gjesë nga që kisha një grup tjetër 3 ditë edhe kishëm e marë një grup tjetër të japonezve në aeroport. Edhe rastisht më ka dalë gjumë, telefoni s'ka bateri, më është dashtë të bëmë gati shpejtë. Kisha me marë një kolegë tjetër në qytetë edhe kështu gjithë shka është vanu për mu edhe pse kemi më rinë ko, nuk i kemi debatu që është jenë pëse u banove të ku banove. Dhe i moment kërë kemi shku në aeroport dhe këmë thonë që është i raport që më kanë dhënë një gjohë atilë. Pasaj kemi momente kur do turist na larguen nga grupi, përfundojnë dështa diku atje që du dalim t'i kërkojmë. Jemi paka shumë sikur nga dishmëri, jemi dhe si policë, jemi dhe si kujdestarë, i kemi gjitha në thënë një, si guida turistike. Shumë përgjithsi. Ka momente dhe sfida, ndërsfidat janë nga herë objektet janë mbyllura, nuk i dim ku i drejtohemi, kemi qenë duke bisedu me Ministrinë e Kulturës që këto gjëra, këto çështje zgjidhe, po presim. Po, për shembull një ditë në Prizren ose Prishtinë, si nis dita e një guide të tillë? Nisni shumë herët në mëngjes, besoj. Po, ne jo shumë herët, sidomos në Prizren, nëse fillon herët, ka ndodhur që kam qenë vetëm unë në orat 8:30 me turistat jashtë. Edhe kështu që zakonisht ditë ajo nis me një kafe, që të kemi atë fillsinë që të jemi në gjendje të japim informacionin e duhur. Normalisht si guida nuk flasim asnjëherë atë një të ngjarjen, kuptimin i flasim njëkat data, por gjithmonë është ndryshe. Edhe kështu që jemi në kohën kur ne fillojmë për shkak të duke të tregu për objektet, pastaj është dreka
pas dreke fillojmë prapë në një qytet tjetër, ose nëse jemi të njëjtin qytet, duke pa disa objekte shtesë, edhe duke dërgu në hotel, ose nga herë ata largohen, nëse janë Prishtinë, largohen për Tiranë, dhe kanë për shembull 6-7 orë, atër ikin andej dhe vazhdojnë qytetin të cilën janë nisë. Po. Naile, a janë guida të përballueshme si çmime dhe ku mund t'ju kontaktojnë ata që duan të eksplorojnë qytete si Prishtina, Peja, Prizreni? Po, unë mendoj që po, edhe pavarësisht do më thonë çmimeve që janë ngritë gjithandej, guidat janë të përballueshme, edhe sidomos nëse janë grupe, kështu që po, njerëz mund të na kontaktojnë në internet, na kemi edhe organizatën Guidex, po, është një organizatë e vetme e guida, edhe për momentin, do më thonë aty njerëz na kontaktojnë nga gjithë bota, edhe kështu funksionon. Pra, me çfarë emri mund t'ju kontaktojnë? Po. Në rrjetet sociale, me cilin emër specifik? Guidex është aty, edhe normalisht njerëzit mund të kërkojnë për shkak guidën, thonë, okay, dëshiroj këtë guidë ose guidën tjetër. Dëshiroj për shkak vetëm guidë për Prizren ose për Prishtinë, edhe kështu që mbeten kontakt për detajet. Koordinohemi. Po. Ka shumë të rinj që kanë pasion guida turistike. Ti si do t'i inkurajoje? Nëse kanë pasion, atër ta ndjekin pasionin, sepse është ajo thënja e famshme që besoj gjithë të kemi dëgjuar se nëse bën diçka që të pëlqen, nuk punon. Thjesht je duke e bërë pasionin tënd që është vjen nuk e shtyn veten. Interesante kjo. Diçka që rrjedh natyrshëm nga te. Kështu që unë inkurajoj që të merren me guida sepse është një profesion, një punë që është interesante, sidomos nëse të pëlqen që ti jesh me njerëzit, ti jesh rreth njerëzve, ti tregosh aty, ti drejtosh ata, tregosh për historinë e vendit. Naile, unë të falenderoj, suksese në të gjitha guida turistike që po ndërmerë dhe do të ndërmarësh, sidomos gjatë kësaj vere në Kosovë, dhe kur të vim në Kosovë, do të kontaktojmë. Po, faleminderit të juve, po me gjithë qef, kur të vini në Kosovë, do ju tregojmë më shumë për Prishtinën. Pa tjetër. Që e përmendë në duke që s'ke qenë akoma, kështë që presim. Të falenderoj shumë. Shumë suksese. Miq të programit ton, ju uroj një mbrëmje të bukur në vazhdim në shoqërinë e programacionit në të vështatë Albania, takohemi të shtunën e ardhshme.